Çdo gjë që e mendoje si të pamundur, bëhet e mundur. Thua nuk rrezohem dhe rrezohesh. Thua nuk habitem, ama habitesh. Thua kam vdekur, ama përsëri jeton. Eja, eja, kush do që t'jesh për sëri eja? Edhe po t'jesh mohues, zjarra dhurues, apo i dhujtar, për sëri eja. Rruga jon nuk është rrugë pesimizmit, edhe nimi her nëse ke thy pendimin për sëri eja. Ama mos harro, banus ju i varë në bujari e vendim, banus i djeli në dhemshuri e dhe në mshir, banus i natë për t'imbuluet metat e tjerë, banus i vdekur në nervozizm dhe zemrim, banus i dhe në thjeshtësi dhe përullësi, banus i det në mirëkuptim, ose duku ashtu që shje, ose banu ashtu që shdukësh. Prej dashuris ndaj të rëndafilit, do t'i gëltisim edhe gjemët. Vazhdo e gërmoje zemrën tome. Nëse fjale dalin nga zemra, ato kanë me hynë zemrë. Duke basim than të tjerët u verbova, e duke shku ku tjerët më kërkonin humba, e dikur u largova prej gjithve, edhe prej vetës. Kështu i gjeta gjithë, edhe vetën. Mos vajto. Çdo gjë që ti humbet, ka me ardhë përsëri, ama me një formë tjetër. Kur i ban gjanat nga shpirti, ndje një lumë që lëviz brenda teje. Gëzi. Kur krye një gjyna, me një herë pëndon. Njeriu nuk mbytet kur bie në ujë, por kur nuk del prej tij. Në këtë dynjë, sprova jote është ajo çfarë dëshiron më shumë. Sa bukur e shpjegojnë flokët e borës mundësinë e bashkullëtimit pa e dëmtuar njëri tjetrin. Njeriu ose duhet të ketë fjalë për të thonë, ose moral për të heshtur. E i padijshmi ngjan punës së daullës. Zhurm ka shumë, ama mrenda është bosh, e njeriu me moral hesht prej moralit të ti. I pa moral shmi kujton se ishte ai që e bani të heshte. Mos se gjyka të kaluar në askut. Mos harro se edhe diamanti, për para se të përpunohej, ishte një copë qymyri.